Miqtë e mi, përshëndetje. Sot në fakt po mes pranisë së dy miqve shumë të nderuar, të mi dhe sigurisht të juaj që i keni ndjekur në One Morning, ne do të flasim për dy aspekte shumë të rëndësishme. Për dashurinë, që lidhet gjithmonë me jetën, dhe sigurisht edhe për këtë pjesë të dytë që lidhet me vdekjen. Në fakt ju do habiteni se si këto dy elementë i kemi lidhur me dashurinë. Por ngjarje të fundit që kanë ndodhur, një në Kuçovë dhe një në Vlorë, ku dy djemtë të rinj kanë vrarë të dashurat e tyre për arsye të ndryshme, për refuzim, por gjithashtu edhe për xhelozi. Ne sigurisht, duke qenë se është edhe mëngjes, nuk do ta trajtojmë në këtë mënyrë kaq dramatike, por do t'japim disa këshilla se si të tejkalojmë një lidhje të dështuar. Kemi Manjola Baçin, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Dashur, kënaqësia ime gjithashtu. Faleminderit edhe Adeo Baçi, shkrimtar i cili në fakt i është referuar shumë herë ndjenjës së dashurisë. Faleminderit për mëngjes. Faleminderit dhe juve. Do ta nisim me Manjolën. Manjola, është një arsye apo një motiv dashuria për të vrarë dikë? Nuk mund të jetë e tillë, kurse si. Por që dashuria ka kushtet e saj të pjekurisë, që do thotë çdo me moshë, me stadet moshore të njeriu, të cilët i kalon në jetën e tij të zhvillimit, të formimit të tij, që do thotë që është një koncept shumë i gjerë dhe individual, është subjektiv tek individi, të cilët e përcjell midis jetës apo nëpërmjet jetës. Dhe këtu nuk duhet kemi dënime, nuk duhet të kemi kufizime, por duhet të kemi mirësi, duhet të ndajmë dashuri, duhet të ndajmë mirënjohje, tolerancën mbi të gjitha. Dhe nuk mund të jetë një dënim, të cilët ju sapo e thatë, që jetë të dënohet me vdekje, sepse të thotë që njeriu brenda tij vërtet se është në perversitet në imagjinatën e tij, por të mos ta praktikojë atë. Pra ne vërtet kemi gjendjen tonë të errët, pra gjendjen tonë të humorit, ndonjëherë të çrregull, por kjo nuk do të thotë që duhet përcillet me agresivitet dhe deri sa të mohohet jeta e njerëzit. Këtu mund të përcillja për dashurinë. Dashuria pastaj është një aspekt shumë pozitiv për njeriu, të cilët në jetën e tij, në vazhdimsinë e tij e mbush plot me kënaqësi dhe lumturi. Por që të gjej oazin e tij, të gjej veten e tij, duhet përkasit jetë dhe njeriu të cilët ai e përcjell më së miri, të cilët duhet të ketë tolerancën. Në këtë shtrat duhet të ketë mirënjohjen, duhet të ketë dhe komunikimin. Cilësi të cilët ne të gjithë brenda i kemi, por duhet i shfrytëzojmë, duhet të nxjerrim në pa dhe jo të shfrytëzojmë pjesën e mërzisë apo pjesën të cilën ne nuk mundemi dot ta themi, pra nuk gjejmë dot komunikim dhe e shprehim në mënyra nga më të ndryshmet në varësi të temperamentit të individit që është. Në këtë dy ngjarje shumë tragjike, Manjola, viktima janë konsideruar vajzat të cilat kanë vdekur. A mund të jenë viktima edhe këta djemtë, të cilët në fakt nuk mund të jetë sigurisht dashuria një motiv, por ka qenë një piknisje për një reagim kaq agresiv? Padyshim që do të është e dyanshme, është nga dy anët, sipërkësisht gjinisë femërore ashtu edhe maskullore. Por që ato që janë më të prekura, që janë më të brishta, që janë më nën tutel, e themi kështu ndryshe, janë femrat, sepse ato vuajnë edhe pjesën e mentalitetit, e mendjes, të cilët duhet të jenë në shfrytëzim të mashkullit, duhet të jetë në vrazhdën e kësaj nën tutelë, të cilët e rëndon femrën sot, femrën shqiptare dhe pse jo dhe ngjarjet që ndodhin si të tilla. Për të përfshirë edhe Amadeo në këtë bisedë. Amadeo, ka personazhe të librave të cilët e kanë vrarë dashurinë? Po, natyrisht, por në këtë aspekt, sepse për dashurinë është shkruar natyrisht nga koha e Homerit dhe deri në ditët e sotme, është shkruar shumë dhe është një nga temat më të preferuara të autorëve, të shkrimtarëve që e shkruajnë në letërsinë artistike. Dhe duke qenë një temë e tillë, natyrisht që edhe ngjall shumë debate, por duke i referuar rastit konkret që ju e përmendët për ato vrasje që unë i konsideroj makabre, pak kanë ndodhur brenda muajit janar, kanë qenë këtë muaj, të fundit. Po, eksaktësisht. Unë do thoja që ndoshta do ta pranoja, por edhe këtë them me shumë rezerva sepse le ta themi po e pranoj metaforikisht, më tepër do të pranoja një vetë sublimim të jetës, nëse ai e bën vërtet në emër të ndjenjave sublime një vrasje, më mirë të bëj vetë vrasje që është e papranueshme në fund-fundit, se sa të vras dikënt në emër dashurisë, të shkëpus jetën dikujt, domethënë që është në luzimin e jetës. Por gjithsesi un thash, këtë thash metaforikisht, pra të ketë një vetë sublimim të ndjenjave, ti jap fund më mirë jetës vetë sa ti marr jetën dikujt tjetër, nëse paska shkuar puna deri aty, që edhe këtë nuk e pranoj, sepse në fund-fundit për jetën duhet pasur respekt.
Jeta duhet respektuar. Jeta është dhënë një herë dhe duhet jetuar me tërë gjerësinë dhe thellësinë e saj. Pra unë nuk jam kurrë, dhe më thanë që në emër të kësaj dashurie ti merret jeta dikujt tjetër. Në mënyrë më absolute, është gjë më e papranueshme, më vrasëtare. Tani, deshet bëj vetëm justifikoj kjo ndoshta duke pasur parasysh të gjithë madhështinë e ndjenjes së dashurisë. A ka qenë justifikuar një veprim kaq fatal? Pa vën dyshim madhështinë e ndjenjes, sepse madhështia e ndjenjes duhet, por ndoshta nuk ka qenë një dashuri e vërtetë ashtu siç duhet të jetë, por ka qenë një dashuri egoiste, ka qenë një dashuri posesive, një dashuri zotëruese. Nuk është lënë lirë ndjenja, sepse në fund fundit dashuria kërkon koincidencën sentimentale. Kërkon përputhje ndjenjash, kërkon reciproke në kuptimin e saj. Atëherë, nëse nuk ka koincidencë sentimentale, nëse nuk ka një dashuri të ndërsjellët, atëherë është më mirë që të mbyllet ky cikël dhe të hapet një cikël tjetër. Përse u dashka marr jetën dikujt tjetër, aq më tepër një femër që sot përfaqëson, si thua, shpirtin human të botës toksore, që ka një mision shumë të lavdishëm, një mision shumë fizik. Pse duhet marr jetën një femër? Nuk e kuptoj. Në fakt femrat konsiderohen shpeshherë edhe si joshse, edhe mund të kenë pasur gisht në shuarjen apo në përfundimin ndryshe të kësaj situate. A mund ta kishin parandaluar këto vajza me sjelljet e tyre këtë lloj situate? Atëherë në një farë mënyrë është parandaluar dhe prandaj është shprehur dhe agresiviteti. Mm-hmm. E thënë në një mënyrë. Kështu që nuk ka pasur forcën e duhur për ta thënë këtë gjë nga ana e femrës dhe ka degraduar në këtë mohim të jetës, të cilët është kapluar, është kamufluar individi mashkulli që ka proceduar këtë gjë, këtë vrasje. Pra ai është ndjerë shumë i frustruar, është ajo ndjenja e egoizmit shumë të tepruar, është ajo pjesa e mentalitetit, është kjo pjesa padyshim dhe e zhgënjimit të cilët individi mashkulli ka kaluar në jetën e tij dhe e përjeton tek pjesa më vulnerabël që është femra. Pra, të gjithë mlefin e tij, zemrimin e tij e ka shfryr tek femra që e ka vrarë. Por kjo nuk do të thotë një justifikim i brëndësisë së anës së psikikës së njeriu të çfarë ndodh në psikikën e njeriu. Përkundrazi, duhet ta ndajmë këtë dhimbje, këtë zemrim me njerëzit tanë të dashur, me pjesën e shoqërisë tonë, por jo të izolohemi dhe të bëjmë gjëra të cilët vërtet ne na çojnë në përmend mendime negative dhe ti praktikojmë këto mendime negative. Pra kur njeriu bën një tablo, krijon një imazh, pra atë ai e praktikon. Nuk duhet të jetë kështu, duhet ta ndajmë këtë pjesën e zemrimit, siç e thash pak më parë, dhe të jemi më tolerant, më të kuptueshëm. Pra, ndonjëherë kjo pjesa e anës sonë të brendshme që ne përjetojmë ndonjëherë ankthet tona të përditshme, stresin ton, ne duhet ta ndajmë dhe jo ta izolojmë atë pjesë, sepse shpreh këto dëme të cilët i bëjnë dëm jo vetëm individit, por edhe shoqërisë në ndërsi. Në fakt reagimi që kanë pasur këta djem është paksa paradoksale. Të vrasësh dikujt që e do, është dy herë dhimbje. Personi që ti e do nuk jeton më, dhe e dyta është që ti e ke vrarë, pra ti ja ke mohuar këtë të drejtë. Ndërkohë djemt nuk kanë shprehur asnjë lloj pendese. Unë mendoj që ata thellë janë penduar, Diana, por që nuk po gjejnë dot fjalët, nuk janë ende në atë rrugën e vetëdijes, janë të përhumbur në këtë gjendje të dhimbshme që ata kanë përjetuar në ato momente. Kështu që nuk mund të themi që nuk ka pendesë. Padyshim ai ka dashur që të ketë qenë ndryshe situata, ngjarja të ndodhte ndryshe, mirë po ai është përfshirë në këtë ndodhi dhe nuk e ka kontrolluar dot më veten e tij, impulsin e ti, mendimet e ti, ankthin e ti persistent që e ka frustruar, e ka introvizuar në veten e ti dhe e ka shprehur në këtë lloj mënyre. Mm-hmm. Madje është e vërtetë që ndoshta dashurinë, këtë lloj ndjenje gjithmonë qëndron mes dashurisë dhe urrëties. Ka një fije të hollë që i ndan, në fije të perit. Po, natyrisht është shumë i hollë, ndoshta edhe i padukshëm ndonjëherë kufiri, sepse njeriu që dashuron me të gjitha forcat e bashkuara, si thua, shpirtërore dhe fizike, e ka shpesh të vështirë ta kontrollojë ndjenjen. E ka shumë të vështirë, sepse janë ato impulsit e brendshëm, janë ato instiktet që psikologja natyrisht i njeh shumë më mirë sepse është edhe e lëndës. Por që siç thamë më përpara, shoqja që njeriu duhet që me kalimin e kohës të piqet në dashuri. Ta kuptoj që jeta ka dhe zhgënjime, ka dhe tradhti. Dhe natyrisht këto zhgënjime dhe këto tradhti ta djegin stomakun. Ta lëndojnë ndjenjen.
domethënë të gati domethënë si thua të helmatisin edhe shpirtin. Por çfarë ndodh? Ndodh edhe ky fenomen që në fund fundit duhet mënuar edhe kjo, që krahas kësaj fatkeqësie që t'jep humbja një dashurie, sepse është një fatkeqësi shumë e madhe në fund fundit. Njeriu për disa çaste duhet jetë edhe i lumtur. Pikrisht nga kjo. Pse? Sepse dashuria është një provë. Nëse nuk e ka kaluar provën e zjarrit, ai ose ajo në fakt duhet të jetë qoftë edhe për disa çaste, qoftë edhe për disa orë, qoftë edhe për disa ditë i lumtur, derisa atij ko ajo vala e zemërimit, që thotë se dashuria nuk e kaloi provën e zjarrit. Kjo është pikrisht ai maturiteti sentimental, maturiteti i dashurisë, që unë fund fundit bëra ç'është e mundur, dhash tër shpirtin tim, por vajza që unë kisha apo djali që kisha, si tu është nuk i qëndroj deri në fund besnik ndjenjave. Dhe në këtë aspekt duhet lumturohet, duhet jetë i kënaqur. Pse? Sepse jeta tregoi që vajza ose djali nuk i rezistuan provës së zjarrit, nuk i rezistuan dashurisë së madhe dhe që duan, pra u dorzuan. Pra na jep shkënjim. Na jep shkënjim të madh. Pikërisht. Dorzohen. Por ato dorzohen dhe e përjetojnë në një mënyrë shumë destruktive. Pse u dash ka shkatruar jeta e tjetrit ose jeta jote? Në asnjë mënyrë jeta vazhdon përpara. Jeta e tjetrit përsëri. Është shkatruar jeta të dyve. Absolutisht, është shkatruar edhe jeta e tij, sepse ai nofta një ditë mund të bjerë viktim e rrethanave të tilla, sepse siç duam edhe na dojnë të tjerët. Pra jeta përsëri duhet t'i buzqeshësh jetës, duhet t'ofrohesh prapë në jetë, duhet t'kalosh përsëri prova të tjera, sepse kjo është jeta. Atëherë nuk është aspak i denjë një qëndrim i tillë, domethënë që dikush me kobure shkon dhe vret një krijesë të dobët që nuk e meriton absolutisht, domethënë një përfundim të tillë tragjik. Pra dashuria ka dhënën e vet tragjike, por unë do thosha që njeriu duhet të jetë i përgatitur në jetë dhe nëse ndodhen duhet ta frenoj vetveten, duhet mendoj, të vëj në funksion edhe materia ngri. Mm-hmm. Pra trurin. Po. Manjolës fakti i pëlqeu shpreha zhgënjime që të djegin stomakun. Po, më pëlqeu. Duhet kuptojmë, nëse do ta transformojmë apo ta japim dashurinë si koncept, duhet të kuptojmë që dashuria nuk vret. Mm-hmm. Dashuria nuk lëndon. Dashuria kuron. Sepse ka të gjithë përbërësit e duhur për të qenë e tillë që të jetë kurative tek individi, pra tek qenia njerëzore. Pra, të mos përdoret dashuria si virtyt destruktiv. E bëra për dashurinë sepse unë kështu ndjeva. Gjithmonë duhet të kapim aspektin e gjendjes emocionale të cilët ndodhet individi përballë këtyre fenomeneve destruktive, pra ngjarjeve që shkatrojnë jetë. Nuk ka qenë për hir të xhelozisë, nuk ka qenë për hir të tradhtisë, ka qenë diçka më e thellë se sa kaq. Ka qenë jeta e tij destruktive. Ai ka pasur shumë ngjarje në jetën e tij dhe duke pasur ngjarje nga më të ndryshmet që e kanë idhëtuar personin, ai ka arritur, ka qenë prej e kësaj jete vulnerabël dhe ka prekur këtë bështesinë, pra ka prekur këtë femrën të cilët e ka dënuar me vdekje. Pra ai nuk do donte të ndodhte diçka të tillë, por i ka ndalë jashtë kontrollit vetja e tij, sepse ai bën me faj jo x person, por x situatë të tij, dhe pse jo dhe influencën e të tjerëve, pse jo dhe mentalitetin e ku ai jeton. Pra duhet të kapim aspektet të cilët janë qënësore të individit. Pra gjithçka ne na ndodh për një X gjë, për një X arsye që do thotë është më e thellë se sa kaq. Pra edhe ai nuk do donte që ti mohoj jeta, pra të vritë në emër të diçkaje, por e përdor këtë sepse nuk një alternativa të tjera, nuk një mundësira të tjera. Pra i nuk i ka hapur dyert për të shëruar në kontekstin e mirëqenjes psikologjike, e mirëqenjes shpirtërore. Por ka mundur të bie prej e kësaj sepse e pavedishmja e tij e ka çuar deri në këtë labirint të cilit ai nuk ka mundur të dalë dot. Dhe jo vetëm për individin mashkull, por edhe për individin femër, të cilët është në gjendje posesive, është në atë gjendje që mund të bëj gjithçka. Pra, nuk mund të vritet për emër të dashurisë. Por mund të vritet për asnjë një lloj gjëje tjetër. Por njerëzit veprojnë në këtë mënyrë sepse gjejnë diçka më të shpejt, diçka që ata e duan tani dhe tani, pra kanë më të shprehur anën e unit dhe më të shprehur anën e egos.
Dhe kjo superego është shumë në tonalitete shumë të zbeta për të mbajtur aspektin e gjendjes morale të shoqërisë. Në fakt, Omanjola sigurisht nuk janë raste masive që ndodhen në rëndomt. Janë disa raste të izoluara. A është individi i tillë që e menaxhon situatën e zhgënjimit dhe të dështimit në këtë formë apo shoqëria pak patriarkale dhe që e nxit dhe e rrit në këtë formë këtë individ? Pikërisht, unë i mshoj fort që është mentaliteti ynë, është tradita tona, është kultura jonë që vjen. Pra që ne nuk duhet i marr, pra populli jonë thotë që ne nuk duhet i marr vesh gjërat tona personale. Ndërkohë është një paradoks, sepse ne shprehemi me agresivitet, ne shprehemi me dhunë, sot po dhunohen femrat, sot po dhunohen edhe meshkut gjithashtu. Pra, duke u përfshirë në këtë mendësi, ne degradojmë në të tilla veprime, të cilat janë pse jo në veprime imorale, do t'i themi, sepse i përkasin kundra veprimeve njerëzore që duhet të ketë një njerëz. Megjithatë, ka të bëjë shumë familje e dashur, që do të thotë që vetëvlerësimi, vetëbesimi i individit duhet të ketë dozat e duhura. Dhe në momentin që ky nuk i ka këto dozat e duhura që duhet të ketë një fëmijë, ai kuritet ka mangësira, ka deficite në personalitetin e tij, që do thotë ai e shpreh në këtë lloj mënyra. Pra me brasje, me kanosje, me gjithçka, me vetvrasje të individit, pra ne nuk kemi vetëm dëmtim tek të tjerët, por kemi dhe dëmtim tek vetja, edhe kjo është një humbje shoqërisë. Pra dhe të tilla gjëra duhen parandaluar, por duhet parandaloj shoqëria, duhet parandaloj familja. Shoqëria nuk duhet japi përkraj që mirë ja bëri, sepse tradhtoi apo zhgënjeu apo bëri diçka të pahishme. Shoqëria duhet të jetë aty që këtë një reagim të fortë. Reagime të forta. Edhe këtë që nuk e kam vënë re, ndoshta edhe Amadeu po mendoja teksa shpërndahej ky lajm në rrjetet sociale, sikur jemi mpirë pak nga këto lajmet negative. Edhe reagimet ishin paksa paradoksale, sigurisht e dënonin këtë akt, i cili është vërtet tragjik, por thonin disa, siç thot zakoni i vjetër, o me mua o me asnjë tjetër. Nuk duhet të jenë ky. Janë meshkujt të shqiptar posesiv, e duan diçka dhe nuk e duan kur duan ata. E quajnë pronë, e thonë një mënyrë tjetër, dhe nuk duhet të jetë kështu. Njeriu duhet të jetë i lirë. Është edhe faj femrës, nuk je vetes vendin që i takon. Është konteksti ku jetohet, Diana. Konteksti, pra ka shumë kufizime. Ka shumë kufizime dhe në jetën tënde personale, pra dhe në lirin tënde personale ke shumë kufizime dhe ti je kushtëzuar nga këto veprime. Pra njëri u nuk është i lirë në total të ti dhe detyrimisht që ne kemi influencin e dikujt tjetër apo influencin e shoqërisë dhe duke pasur këtë influencë, ne dashur pa dashur bijem pre e këtyre mendimeve. Pra, shpeshherë një grua e dhunuar, një grua e keq trajtuar mendon që e meriton këtë dhunë. Pra kjo është absurde të mendohet një të tillë, por e mendon për shkak se edhe familja e përqafon këtë, e përkra këtë akt, për shkak dhe të shoqërisë. Pra, duke menduar që unë e meritoj diçka, edhe femra kërkon të ketë një hero në veten e saj. Po ky hero të jetë ta ketë pronë. Pra ta izoloj, të bëjt që të doj me të, nuk është këtu. Nuk është këtë qështja që duhet kemi një hero. Herojnë jemi të vetës tonë, të bëmat i bëjmë ne, mirë i bëjmë ne vetës tonë. Duke në, pse jo, të nëndimoj partnerit, të nëndimoj familjat, të nëndimoj shushëria, por vetëm kaq, jo të në cënoj, jo të në prejki jetën tonë, jo të në prejki lirin tonë. Pra, duke pasur të gjitha këto aspekte, ne ndërtojmë veten tonë, ndërtojmë personalitetin tonë. Mi, po duke humbur gjatë rrugës, duke nështruar partnerit apo partneres, ne humbasim veten tonë dhe pse jo, bijem në këtë pus të cilën ne nuk mund të dalim dot. Dhe duke rënë në këtë pus, sa do dhe familia nuk të përkra, sepse dhe ti nuk e ke përkrahur më veten tënde. Madeu, janë femrat molla sherrit? Po, sigurisht edhe historia ka vërtetuar, dhe më thënë që edhe më kujtohet e i filmi i famshëm, Cherchez la femme, dhe më thënë, se bebi sherët është femra, pa më varësi se është pak
si thua, është një term arkaik, por jeta ka vërtetuar dhe më thanë që se bebi i sherrit natyrisht mund të bëhet edhe një femra me pak kujdesin e saj, si pas një plani të organizuar, si pas një intrige të qëllimshme që mund të bëj nga pak kujdesia e tjera e tjera. Pra mund ndodhe që subjekti i një grindit apo një konflikti shpesher bëhet edhe gjinia femrore, sepse mos harrojmë që në fund fundit xhelozia nuk është një ekskluzivitet vetëm i botës maskiliste, por është edhe i botës femrore. Madje ndonjëherë tek femra shprehet edhe me nota mjaft drastike. Ato e kanë më shumë përmes intrigave se sa fizikisht për ta shprehur. Nuk, ndoshta do të isha pak diskriminues po thoja kështu, por gjithsesi domethënë ajo ekziston në mënyrë si thua bilaterale, në mënyrë të ndërsjellë. Qoftë ka plot raste tek meshkujt, ka plot raste tek femrat. Por siç edhe përmendi edhe kolegja psikologe, do të ishte e mira që ndofta edhe media televizive, i referohem edhe asaj pyetjes se juve bëhet më përpara, e kanë kriminalizuar disi jetën shoqërore. Tani bëhet mirë që kapen këto raste sepse duhet sensibilizuar dhe kjo është një merit e padiskutueshme e operatorëve, domethënë të mediave audiovizuale dhe natyrisht është një merit e padiskutueshme, por nga ana tjetër, nëse i mshohet fort kësaj ane dhe nuk kapet aspekti i edukimit sentimental nga ana tjetër, pra nëse nuk balancohen këto, çfarë rrezikojmë domethënë që neve të shikojmë jetën me shumë pesimizëm, të shikojmë gjithmonë një tunel ku nuk shikojmë një dritë, të perceptohet që kjo shoqëri është e dhunshme kur ka dhe plot shemoj të tillë, domethënë që shpaloset fisnikëria e ndjenjave dhe këto duhet evidentohen më shumë edhe përmes disa emisioneve që televizori natyrisht ose radio nuk duhet t'i japin ato orët e vogla të natës, por duhet t'i japim aty kur si thua përqendrimi i publikut është më si thua më i madh në ato orë të darkës ku shikohet edhe jo të spostohet libri apo efektet e edukimit sentimental në orët e vona të natës kur nuk ka shikues, nuk ka publikues, për hir të asaj se çën ka një lajm sensacional apo një rast domethënë që bëka një share apo mblidh ka si thua spektatorin përballë ekranit televiziv. Jo, unë do thosha që gradualisht të kultivohet edhe ky drejtim tek mediat audiovizuale, pra ku të jepen më shumë si thua prioritet këtyre emisioneve që ndikojnë në edukimin sentimental të njerëzve. Pra të jepen edhe raste të tilla që dëshmojnë të kundërtën, ku jepet liri ndjenjes, ku jepet pavarësi ndjenjes, ku tregohet fisnikëria ndjenjes, të tregohen raste të tilla. Më kupton, sepse nëse nuk do ketë një edukim të tillë sentimental edhe të publiku, sepse në fund fundit njeriu është si thua produkt i shoqërisë, pra jeton në një ambient të caktuar. Dhe mjedisi si thatë edhe juve, edhe kolega siç e përmendi, tek ne është shumë patriarkal. Është patriarkal, por mos harrojmë që një rol jo pak të rëndësishëm ka edhe familja, por një rol jo pak të rëndësishëm ka edhe vetë puna individuale e personit, formimi i tij. Nëse është një person domethënë që e ka lënë kohën pa lexuar, pa u thelluar, pa njohur eksperiencat e tjerëve, domethënë ai ngelet një njeriu kufizuar dhe ndodh momenti domethënë që ai nuk është qoftë nga padituria, pra qoftë nga ignoranca, por qoftë edhe nga mjedisi, nga konteksti historik i ngjarjeve ku është të rritur dhe zhvilluar si personalitet, ai bie viktimë këtyre rrethanave. Pra bie viktimë vetvetes, por bie edhe viktimë këtyre rrethanave. Dhe nuk është në gjendje të vetë kontrollohet, vetë përmbahet dhe ndodhen këto skandale, domethënë që janë të pafalshme për shekullin e 21. Janë absolutisht pafalshme. Pa dashur të bjen në kundërshtim me zotin Amadeo, por unë nuk do të shprehesha dhe nuk do t'i mshoja asaj pjesës që molla e sherrit është femra. Atëherë ne e dim qysh më herët, qysh në lashtësi femra është kult i bukurisë, i joshjes. Dhe kurse si jo të përdoren këto armë, të cilët të vënë në kundërvinje rolin e mashkullit dhe është ai që e bën këtë rol që të marrë nën tutel femrën e tij dhe ta mbrojë. Pra është dëshira e tij, janë instiktet e tij për ta mbrojtur femrën. Femra është bërë për të qenë e joshur, është e bukur nëse e ka natyrën e saj, është e bukur apo jo. Ka shpirtin e bukur të saj, pra jo ta shikojmë si pjesë të një tërheqje, të një litari që e solli femra këtë tragjedi. Pra të mos ta shikojmë në këtë kontekst sepse kjo mendësi rrëzon dhe përqafon që mirë ja bëri sepse e meritonte. Pra, duke çrënjosur nga mendësitë, nga mitet të tilla, ne përgatitemi për një shoqëri jo ideale, por për një shoqëri të cilët përcjell pozitivitet, përcjell jetën sociale, përcjell komunikim, përcjell tolerancën mbi të gjitha. Pra, të mos shihemi mbas këtyre shtrëmbërimeve, të cilët ne na rëndojnë brenda në vetë dijen tonë,
dhe që na i përkthejnë në të pavetdijshmen tonë, që ne degradojmë në veprime të tilla. Ku bëhet fjalë për rast të xhelozie, pra marrëdhënia është ekziston, por për rast të xhelozie, refuzime nga familja, ai e ka vrarë. Në këtë rast a mundet femra ta menaxhojë më mirë situatën duke njohur dhe tipin e personit që kanë krah për t'i bërë ballë këtij momenti delikat, le të themi, për ta qetësuar situatën? Xhelozia është një aspekt të cilët i pëlqen si femrës edhe mashkullit. Pra është një gjendje emocionale që janë të shprehura tek dy gjinit, që do thotë dhe kjo shprehet, mësohet qysh në fëmijërin ton. Pra këtë e shpreh nëpërmjet modelit të prindërimit, nëpërmjet modelit të shoqërisë. Pra xhelozia është një aspekt të cilët është sa edhe emocionus, sa edhe negativ. Por kjo është e shprehur tek ata individ që në një farë mënyre i mohohet diçka. Që do të thotë, pse jo, me ardhin e një fëmije, ne kemi vllai ose motra bëhet xheloz. Përse bëhet xheloz? Sepse humbet vëmendja, humbet përkushtimi nga familjarët, nga prindrit, dhe ky fëmijë e i frustruar brenda tij, kur rritet, ai e shpreh me mënyrat e tij destruktive. Për kështu, përkundrejt edhe femrës, në qoftë se i mohohet një diçka dhe nuk i tolerohet apo nuk i jepet vëmendje dyru, ajo e ka më tepër të shprehur kur ajo rritet. Pra në jetën e saj partnereale, në jetën e saj sociale. Pra duke parë aspektin e xhelozisë, pra dikush e ka më tepër të shprehur, dikush e ka më pak të shprehur. Pra nuk e vën në punë këtë aspekt sepse ai është i mbushur me vetbesim tek vetja, është i mbushur me vlerësim tek vetja. Pra, po të vëmre individin, një individ të fortë, me karakter të fortë, është sepse ai është kalitur qysh herët. Pra, personaliteti i tij, motivim. Pikërisht, pra ai e gjen motivimin tek aspektet e tij, të cilët ai i ka më të forta. Dhe dikush të cilit nuk është kalitur me këtë aspekt, ai ka bje pre e xhelozisë, bje pre e zilisë, e ambicies së tepruar të individit. Dhe duke qenë të tepruar në sasi në këtyre cilësive, njeriu degradon avash avash në anën mendore dhe pasaj ai e shpreh në anën e tij të vepruese. Madeo është një shprehje, në dashuri dhe në luftë lejo çdo gjë. Është pak relative? Është pak relative sigurisht. Ka doza relativiteti sepse edhe libertaria e shfrenuar, si thuash, me porta të shtyra, është një çik e papranueshme. Por siç u tha më përpara, diçka duhet të jetë brenda masës, sepse në fund-fundin xhelozia lind me njeriu. Lind. Nuk është diçka që neve e pranojmë ose nuk e pranojmë, ajo lind me njeriu. Por nëse ne arrim që në themel të dashurisë të vendosim besimin e ndërsjellët, ai besim që neve na bën domethënë të ndihemi të sigurt edhe kur femra që dashurojmë ose mashkulli që duam për shembull i qëndron deri në fund, si thua, besnik i patundur ndjenjave dashurisë madhe, atëherë neve jemi të qetë. Si mund ta kalon një dështim në dashuri? Ka ndonjë çelës? Të japësh receta është pak nuk do të isha objektiv. Sigurisht varet edhe nga individi, mund t'ia gjejnë vetë vetes ndoshta. Ndoshta është koha, është jeta që e bën një diçka të tillë, sepse jeta ka provuar që edhe njerëz shumë të kultivuar me një diapazon shumë të madh kulturor dhe edukativ e kanë pasur shumë të vështirë ta superojnë një tradhti apo një zhgënjim të madh në dashuri. Kështu që unë them që koha i mbyll gjërat e tilla, por që njeriu ka nevojë të ketë disa antidolorifik, si thua, disa paliativ qetësues, si ta. Pra, kush janë këta? Këto një mënyrë tjetër, domethënë, është një shoqëri open, një shoqëri e hapur, një libër i mrekullueshëm, një emision edukativ. Pra, ku ai ta konfrontoj ti konfrontoj idet e tia, ta konfrontoj botën shpirtore dhe ta ndaj këtë, ta kondividoj edhe me të tjerët. Çfarë eksperiencët ka njëri apo tjetri, sepse ka edhe eksperienca shumë më tragjike dhe nën ombrellën e kësaj eksperiencë tragjike, kjo mund të jetë një pikë e vogël dhimbje në krahasim me një tragjedi shumë e madhe që mund të jetë edhe familjare. Mund të ketë rrëmbyer një familje të tërë, sepse tragjedia nuk është vetëm në humbjen e një jete, por mund të kenë tragjedi të tilla, mega tragjedi. Pra ai gjen atë paliativin, gjen atë si thua melhemin e tij për ta qetësuar shpirtin. Por duhet gjithnjë që ai të sfidohet, pra të ta lejojë veten, domethënë të sfidohet dhe të sfidohet nga të tjerët.
tjeti hapur mendime, tjeti lirë, tjeti pavarur, mos të bëj dhe më thanë në kufizime. Natyrisht, nuk jemi neve për një libertat të shfrenuar, për një libertat që sjell kaosin, që sjell çoroditën shpirtërore. Jo, nuk jemi kurrë dhe nuk i referohem unë kurrë aty rasteve, domethënë sepse ky është një perversitet spiritual. Është një perversitet i cili nuk na çon shumë larg, domethënë në emër të asaj lirie. Jo. Më kupton sepse edhe liria vet ka masat e veta. Me gosht. Jo, është një shprehje patriarkale, nuk është. Gjaja më e bukur është edukimi. Gjaja më e bukur, unë besoj shumë tek edukimi njerëzor. Ajo gozhda, të më thanë që mund të mendohet që e nxjerr kështu, që në fakt presupozon një veprim të dhunshëm, gjëja më e mirë është edukimi, edukimi i ndjenjave, edukimi i mendjes, pra edukimi i shpirtit dhe edukimi i mendjes. Si bëhet kjo? Kjo bëhet në shkollë, kjo bëhet në jetë, kjo bëhet në shoqëri, kjo bëhet në universitetet tona dhe duke e konfrontuar veten me njerëz që janë avangard shoqërisë. Është një mesazh i duhur për filluar ditën. E drejtë. Duhet të mbajtur në kontroll tre lloj ndjenjash që njeriu i ka. Të heshtura në vetvete, i ka të lindura në vetvete, të cilët janë ndjenja e fajit, ndjenja e turpit, ndjenja e frikës. Pra, duke mbajtur në ekuilibër të treja këto, njeriu bën balancën midis vetes së tij dhe jetës ku jeton, midis jetës sociale të tij, mbi ambientin ku jeton dhe zgjedh midis këtyre tre ndjenjave që ti mbajnë në kontroll. Në të kundërt, në qoftë se çekulibrohen këto lloj ndjenjash, bëhet një kaos tek individi, sepse shprehen mendime, shprehin veprime të cilët lën shumë pasaj për dëshiruar për jetën e njeriu, si në aspektin personal të tij, por dhe në aspektin ndërpersonal të tij. Pra, sa më shumë në jetën e njeriu të jetë komunikimi. Dhe psikoedukimi vjen qysh më herët, por edukohet dhe gjatë jetës së tij, edukohet me jetën akademike të tij, edukohet nëpërmjet librave, edukohet me jetën sociale të individit. Pra është një shkollë e pambaruar, të cilët individi e ndjek gjatë gjithë jetës së tij. Pra mjaft dëshira, mjaft vullneti për të qenë në vende me njerëz të duhur. Pra ne duhet të zgjedhim atë individ që është afër nesh, pra atë individ që mendon si ne, pra atë individ që një botën tonë, pra në qoftë se ka kundërshtime në këtë botën tonë, atëherë do të ketë mendime dhe do të ketë mendime të cilët do të lëkundin këtë marrëdhënie, të cilën nuk do ta bëjë një marrëdhënie të shëndetshme, por do të lënë një marrëdhënie të cilën do të lënë njolla në jetën e tyre, njolla në mendjen e tyre dhe pse jo, dhe ata mund të keq interpretojnë dhe jetën e të tjerëve, pse jo nuk do të mund të guxonin të bënin një jetë tjetër, të cilët ishte e para, pra mund të kemi edhe një jetë tjetër. Pra të mos mendojmë që pikërisht, të mos mendojmë që kjo ishte jeta ime, ky ishte fati im. Jo në mënyrë të tillë, por jeta mund të të vënë në shumë sprova të cilën ti duhet të kalosh. Pra thjesht duhet të kesh ti mendjen tënde të hapur, duhet të kesh dëshirën tënde dhe pse jo duhet ta duash jetën. Pikërisht duhet të kesh sigurinë tek vetja jote, të vetja jote që edhe nëse ti je i vetëm do t'ja dalësh. Dhe pse jo? Nuk është nevoja që duhet të kemi me patjetër të tjerët që të na ndjekin apo ta admirojnë ne për mënyrën se si jemi. Manuela, shumë faleminderit për këtë bisedë shumë të këndshme që gjithmonë dashuria për jetën, për njëri tjetrin mbeten çështje që duhen diskutuar që në fillim të ditës për të qenë një ditë e mbarë dhe një jetë e mbarë gjithashtu. Thuhet në fakt që dashuria është një ndjenjë që të pushton dhe shpeshherë humbet kontrollin, por në vend që të bëjmë gjëra që të djegin stomakun, gjëra jo të mira, le të bëjmë gjëra që na ngrojnë shpirtin, gjëra të mrekullueshme. Faleminderit që na ndoqët.